Si të përgatisni gështenja të pjekura në mënyrën më të mirë, ja disa hile. Është koha e gështenjave dhe me recetën e teknikat e duara, ju mund t'i shijoni si ç'duhet së bashku me familjen tuaj. Është e rëndësishme që gështenjat të piqen mirë dhe nga ana tjetër, të mos jenë shumë të forta për dhëmbët tonë. Atëherë si ta arrim këtë? Ju nevojitet 1 kg gështenja, 1 litër ujë. Udhëzime për përgatitjen. Merrni gështenjat dhe i bëni një prerje horizontale me thik. I lini në një tas me ujë për rreth 2 orë. Ky proces shërben për të hequr më lehtë lëkurën pasi ato të jenë pjekur. Pas kësaj vendosni gështenjat sipër një pecete kuzhine, e cila do të ndihmojë për të përthithur ujin. Tani në një tavë ku keni vendosur një letër kuzhine, përhapni mirë gështenjat. I lini të piqen për rreth 25-30 minuta me temperaturë 180 gradë Celsius. Sapo të jenë gati, vendosni të pushojnë në një shport ose tas për 15 minuta dhe i mbuloni me një leckë. Në fund mund t'i shijoni gështenjat e pjekura perfekte për këtë kohë. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube Jeto Shëndetshëm.